Vullnetarët e shoqatës humanitare Mundemi të Gjithë së Bashku gjatë ditës së sotme në stacionin e policisë në Strumicë dëshmuan pas hyrjes së policisë në depot ku janë paketuar pakot me donacione nga familja Zaev. Nën punësit policor me 6 automjete, mbrëm rrethorës 22:30 kanë hyrë në hapësirat ku vullnetarët kanë punuar. Së pari u kanë kërkuar lejet për të lëvizur gjatë orës policore. Edhe pse të gjithë kanë pasur leje, janë dërguar në stacionin e policisë ku i kanë mbajtur deri në orën 4 të mëngjesit, ndërsa pakot me ndihmën humanitare mbetën në rrugë. Kryetari i organizatës humanitare, Aleksandar Markovski, akuzon se ky aksion ka prapavi politike. Скандалозно е хуманитарна акција да се политизира уште полошо, да се прават секакви обиди, истата да биде спречена, само заради тоа што не им одговара на Мицковски и на Кечуј. Апелирам до сите надлежни институции да спроведат постапка и да ја изгледат целата ситуација до крај, затоа што тоа може да се деси во иднина. Да не доаѓаме на вакви исти ситуации во иднина, апелирам до надлежните институции да барат конкретна одговорност за целата ситуација. E kërkuam edhe ministrin e punëve të brendshme Naqe Çulev për ta sqaruar arsyen për këtë aksion policor dhe me urdhër të kujt është zbatuar, por ai nuk u përgjigj thirrjeve tona. Nga Ministria e Punëve të Brendshme dolën me kumtes, në të cilën thuhet se policia në depo ka gjetur 11 persona dhe shumë paku me përmbajtje të panjohur. Nga ana e nënpunësve policor janë legjitimuar pas çka është konstatuar se një pjesë e personave posedojnë leje për lëvizje për shkak të punës me ndërrime dhe punës së natës, ndërsa një pjesë e personave posedojnë njoftim të lëshuar nga shtabi komunal i komunës së Strumicës për mbrojtje dhe shpëtim, me qëllim që të vërtetohet a kanë vepruar nënpunësit policor në përputhje me rregullat dhe procedurat, do të marrë masa sektori për kontroll të brendshëm. U prononcua dhe kryetari i LSDM Zoran Zaev, ai në profilin e tij në Facebook akuzoi si ministri i brendshëm Çulev, bashkë me liderin e VMRO-DPMNE-s, Hristian Mickovski, e kishë përdorin policinë dhe institucionet shtetërore, duke kërkuar të mbajnë përgjegjësi. Pres nga institucionet kompetente të zbatojnë hetim dhe të identifikojnë fajtorët. VMRO-DPMNE-a përmes strukturave policore e pengon ndihmën humanitare për qytetarët, duke i keqpërdorur institucionet shtetërore, ka shkruar Zaevi në reagimin e tij.